Për njëni tjetrin, gjithmonë jemi aty në momentin e duhur. Prince in Stam, trip mira me një vend. Grazie mille. Ciao Andrea. Ky jam unë. Il giornale, grazie. E le bruschette mareti? No, oggi non posso, grazie. Dhe ky është shefi im. Non va bene. Rifallo. Shefi im është idiot. Jam i uritur dhe i tërbuar. Sei licenziato. Prit! Un kur nuk i lë bruschette mareti. Të shishme, me shumë aromë, shije maramense, mareti, i shijoj, ndje mirë, vjen shefi. Rifallo. Ok. Ti stavo mettendo la prova, sei promosso. Bruschette mareti, shijoj, mos i humbë. Ruajtja e trashëgimisë son, vlerave dhe traditave nuk ka çmim. Kultura një kombi jeton në zemrët dhe shpirtin e njerëzve të tij. Të gjitha këto janë trashëgimi e jona kulturore. Ruani sot për brezat e ardhshëm. Mos prit më, flej qysh duhet, dashurohu edhe ti qysh në gjumë të parë, me shtresën Dormeo Aloe Vera, tani me 50% zbritje, prej vetëm 39.90 euro. Dashuri në gjumë të parë. Mirë se erdhe për pelenat e reja Pufis. Të krijuara nga dizajnerët e New Yorkut, pelenat më moderne Pufis deri më tani. Pelenat e reja Pufis janë bërë nga materialet e zgjedhura në mënyrë të kujdesshme, pa aroma, pa alergjen, pa kompromise. E super sferat e pelenave Pufi strithin deri 30 her nga besha e vetë. Jashtë zakonisht të thata. Pelenat e reja Pufis. Moderne dhe të kujdesshme. Bleme Starcard me këste dhe pasi të arini vlerën 400 euro, ju fitoni 10 euro bonus. Ndërsa për vlerën 300 euro, ju fitoni 5 euro bonus. Bonusi maksimal për klient, 10 euro. Vlem për markete dhe restorane. Starcard, të jep fuqi.